Dhe ky është problemi që ka qeveria. Qeveria në Shqipëri nuk arrin të prodhojë një vizion të qartë se ku duhet të shkojë Shqipëria, në cilin drejtim. Ti sot nuk e din çfarë do zhvillosh, do bosh bujqësi, do bosh turizëm, do bosh industri, do bosh transport. Ti nuk e ke idenë, do ti ecë ku të ru. Çohet një ditë kryeministri thotë, "Kësaj radhe do bëjmë një rrugë." Sot që flasim, e di pse do shtohet skema pensionave ty. Sepse para 5 vjetësh askush nuk e kuptoi se sa do të ishte migrimi i jashtëm, se sa do të ulej ty barra e paguës. Zbesoj që s'e kanë kuptuar, po mendoj që kanë qenë në plan. Do nuk e di. Unë them që nuk ka vizion unë me këtë. Çka kundërshtim pas ja, ku vetëm kjo. Që ka replikë do ta jap. Kundërshtia është kjo. Po do shtojmë edhe këtu pastaj. Jo, jo, nuk kundërshtim. Kundërshtia është kjo. Me që ka kundërshtim për këtë për kundërshtia është kjo. Abuzojmë shumë me këtë, edhe ju me drejt ndërhyjtje par, ju si moderatori i emisionit, ndërhyjtë dhe thatë që këto krime, këto vepra penale, nuk po na i kryejnë ne të varfrit, ata që janë ekonomikisht keq. Dhe kjo është e vërtet, bile të këta të varfrit, të këta që nuk kanë edhe janë keq, neve kemi një edukat të shkëlqyer të këta. Edukat jashtë zakonshme, jashtë zakonisht mirë, edhe janë më të studiojnë më shumë, janë shembull në çdo drejti. Fal, po kushe faktu që po i bëjnë varfrit? Keqen e kemi tek ata edhe tek ato familje, të cilat me gjithë se në pikpamja kulturore, në pikpamja arsimore, janë, do më thënë, të prapambetur, por i kanë gjetur rrugët për të pasuruar shpejt. Këtu të asit do të bëjmë një pamë. Dhe basi janë pasuruar në një mënyrë, do më thënë, gjasë vetë nuk din ata, nuk din të numrojnë parat ata kur marin, sepse aq janë alfabet janë, por aman i kanë mbushur në të gjithë anët, ata i mbushin fëmijët e tyre, edhe me ato që thatë juve GLE, edhe me X6-ta, X7-ta po të vi, dion, edhe elementë kësa i natyre, ne ata ne i kryen krimen. Ata janë, të më dhe ne, ku do ta në dalin. Ok, pra, nuk është problemi i varfërisë, është një sekundë se kam zotin bashkë. Se sa është problemi i asaj që është pa mund, i asaj që është ma në rrugë kriminale. Dhe ajo të vjen për një arsye të thjeshtë. Po? Kjo të ndodhë për një arsye të thjeshtë. Sepse ti nuk e pas kur vizion ekonomik, mo ti s'ke pas këtyre ekonomik, dhe ti ekonomin, dhe sot trafit e ke bazuar, bi krimin, bi paranë e pisën. Po, të bëj një pyetje edhe si ekspert sigurie. Në aspektin e sigurisë, të lutem pak avokat. Në aspektin e sigurisë, si do doje ose si do doje që të ndërhyej në këtë situatë? Nëse ka hapësira, pra, çka kontributi mund të ja policia më tepër? Po pra. Dhe duke referuar edhe paketës balla. Unë i qëndroj kësaj që e gjitha kjo është një pauzë, ku çdo gjë e vendosur aty formon gjithë pauzën. Dhe sesionet e ligjzbatuese, policia konkretisht, është një nga halkat që mund të plotësoj, por nuk është e vetme, patjetër, cila mund kryej këtë shërbim, apo mund të uli këtë fenomen, apo ta zhdukë këtë fenomen. Nëse nuk funksionon shteti në tërësi, ne thamë për të ndryshuar ligjin, po, mund të ndryshojmë ligjin, po ne nuk mund të, si që tha dhe avokatis, mund të pasojmë veprën penale, se nuk lejo, nuk pasohet. Por ne mund të heqim të drejtën prindërore, prindrit, nëse nuk arrin do të ta edukoj, ta mirë edukoj një fëmi. Por në qofë si heqim të drejtën prindërore, ku do të aqojmë këtë fëmi? Se shteti jonë nuk ka institucione, të cilët i menagjon. Pra, ne jemi në një kolaps institucional. Dhe nuk është vetëm policia, është Ministria Shëndetësisë, e mirëqenje sociale, është e brëndshmja, është e ekonomisë, janë njësër institucionesh të cilat mund të regulojnë këto. Nëse nuk regulojnë institucionet të larta, nuk bëhet. Policia po, mund të bëjmë më mirë punën. Mund të bëjmë më mirë punën, sepse nuk duhet dërguar në këto institucione, që janë një etike, njërës që janë jo profesionistë, po janë militant partia. Për te kësaj, si nuk i njojmë da një kush është militant apo jo, pyetja është kjo. Pyetja është kjo, pse mua një... Jo, jo, a duhet këtë një policë, a dy policë, pra duhet pak konkrete përgjigjen, Zoti Basha. Se kush është atje, nuk mund të aparë gjykojë. Ta themu se të punojës i policisë, është i mjaftushëm apo jo? Një punojës policie. Jo, në total, në strukturat ligjzbatuese në Shqipëri, numri i punojës të policisë nuk është i mjaftueshëm për të përballuar gjithë dinamikën që ka ky sektor. Okay. Përfshirë dhe sigurinë në shkolla. Po. Në komisariatin e Kamzës, po ta them me që unë e njoh. Po. Mirë, dhe njoh dhe zonën, po mund flas edhe për Tiranë. Po marr Kamzën. Kamza është me 160.000 banor. Po. Por në realitet Kamza mund shkoj edhe në 200.000 banor, po, për shkak se një pjesë e banorëve që jetojnë në Kamzë nuk janë të regjistruar. Do. Dhe kemi vetëm një komisariat. Okay. Dhe kemi patrulla policie të pamjaftueshme për rend dhe siguri dhe për kryerjen e detyrës funksionale që ka ai komisariat. Kemi vetëm një mjet
paktën ka ngjarje të tilla në Kamës. Kamza është një pjesë e mirë e ngjarjeve ka ndodhur në shkollat të Kamzës. Edhe në Paskuqan, edhe kjo, ndoshta jo me këtë dinamik, po edhe me këtë dinamik. Okej. Pra edhe këtë vit kemi pasur ngjarje në shkollat të Kamzës dhe ngjarja e këtij llojit e rrafjeve e përfshirje në sherre, por edhe e lëndëve narkotike. Po. Dhe komisariati i Kamzës jo për ta shfaqsuar, por e ka të pamundur në kapacitet për ta mbuluar ska, si ska teritor. Efektiv të... Po ska efektiv, nuk mbulon dot me efektiv, nuk mbulon dot me patrulla, nuk mbulon dot me mjete. Po. Pasi janë 30 shkolla. 30 shkolla, minimalisht nuk po them se duan 30 punojës policie, sepse është e pamundur, po të paktën 15 punojës policie duhet jenë në dispozicion gjatë kohës që është kjo është orari mësimor, po. Ose që i bie të jetë me dy turne. Okej. Okay. Pra, prap i bie një numër shumë i madh punojësve të policisë. Por këtë thash, pra, nuk është kaq e thjeshtë. Jo, sigurisht që nuk është kaq e thjeshtë. Sigurisht që ne nuk e bëjmë dot edhe shkollë policore. Pikrisht. Sepse duhet fusim dhe elementet e brendshëm të shkollës, siç është psikologu, nëndritoresha,